24 kuti të votimit do të shkojnë në rinumrim. Ky është vendimi i qendrës së numërimit dhe rezultateve. Po ashtu u vendos që edhe 21 kuti të tjera, votat e të cilave janë për asamble komunale të shkojnë në rinumrim. Kurse 111 kutitë votimeve me kusht u proceduan si të rregullta. Më lart rezultatet për kryetar komune janë procesuar 95.37% prej tyre. FPR për kuvendin komunal 41.40%. 24 rastet të tjera i rekomandohen komisionit qendror të zgjedhjeve që të shkojnë në rinumrim. Pra, prej tyre 4 vendvotime janë për kryetar komune dhe 21 vendvotime janë për kuvendin komunal. Për arsyet pse nuk kanë mundur të procesojnë të rregullta dhe nuk rekomandohet komisionit qendror të zgjedhjeve të procesojnë si rregullat janë mospërputhje. Antari i KQZ-s nga radha televizës vetëvendosje Adnan Rustemi, pasi kur është fjala tek vendvotimet me kusht, do të ishte e mirë se ardhur një analizë e gjerë, pasi që sipas tij, komuna me numër më të madh të banorëve e që ka numër më të madh të fletëvotimeve me kusht, sesa në komunat me numër më të madh banorësh. Nga raporti që kemi marrë, ka një lloj shpërputhje, do të thoja, të numrit të atyre që kanë votuar me kusht në bazë të komunave. Po zot ka komuna që janë me mbi 100.000 banorë që kanë votuar 3-400 persona me kusht, ndërsa ka edhe komuna që kanë 40.000 votues e kanë ofruar rreth 1.000 votues me kusht. Kurse kryeshefi i sekretariatit të KQZ-s Enis Halimi ka sqaruar se divizioni për katës për votuesit jashtë vendit ka dërguar 10.749 pako. Numri i pakove që janë aprovuar është 6.735, ndërkësh të refuzuara janë 886. Arsyet e refuzimit mund të grumbullohen në këto. 158 të refuzuar janë për shkak se personat që kanë aplikuar në periudhën e aplikimit nuk kanë aplikuar gjatë kësaj periudhe të regjistrimit. Me këtë rast, kryetarja KQZ-s Valete Daka sharoj se akreditimet e lëshuara më parë për media dhe vëzhgues ndërkombëtar do të jenë të vlefshëm deri në përfundim të procesit zgjedhor.